Elton, të përshëndes, ke mundur të mësosh diçka më tej lidhur me aktivitetet që pritet shoqërojnë përgjatë gjithë muajit, duhet të në qytetin e Vlorës. Në fakt ajo që qyteti Vlorës mund të identifikohet nga gjithë shqiptarët është padyshim muaji nëntor. Kjo edhe për shkak të 28 nëntorit, festës së pavarësisë, si vjet është 112 vjetori i festës së pavarësisë, po përveç ti edhe 8 vjetori i shlirimit dhe natyrisht që do të ketë një sër aktivitetesh. Megjithatë, vëmendja më e madhe siç dihet gjithmonë në Vlorë mbetet padyshim 28 nëntori. Për këtë qëllim edhe Muzeu Kombëtar i Pavarësisë do të jetë ai që do të ketë edhe do të jetë dhe epiqendra e vizitave nga të gjithë shqiptarët gjatë gjithë këtij muaji, padyshim në ditët që do të afrohen me 112 vjetorin e Pavarësisë do të ketë edhe më tepër vizita në Muzeun e Pavarësisë. Megjithatë, janë parashikuar dhe një sër aktivitete të cilat do të prekin jo vetëm Muzeun Kombëtar të Pavarësisë, por edhe qytetin e Vlorës. Nisma me fundit që mund të themi është ajo e lëshuar pak ditë më parë, duke kërkuar gjithë qytetarëve vlonjat vendosin nga një flamur në çdo balkon për t'i dhënë qytetit me të vërtetë edhe një atmosferë festive. Për të mbetur tek Muzeu Kombëtar i Pavarësisë, duhet të thënë që përveç vizitave të parashikuara nga gjithë shqiptarët që jetojnë brenda dhe jashtë kufijve të vendit, pasi edhe ata zënë pjesën kryesore të vizitave në Muzeun Kombëtar të Pavarësisë, duke patur konsiderat kryesisht shqiptarët nga Kosova, Maqedonia e Veriut apo edhe nga diaspora, janë parashikuar dhe aktivitete tjera cilat kanë bëjnë me përshkrimin e Muzeut Kombëtar të Pavarësisë për nxënësit e shkollave të gjithë qytetit të Vlorës, apo edhe të vizitorëve dhe të shkollave që vinë kryesisht nga Kosova, aktivitete ku do të jenë historian të ndryshëm gjatë gjithë të muaj në Muzeun Kombëtar të Pavarësisë dhe natyrisht për të përkuar me atë ndërmjet galash që do zhvillohet nga Muzeu Kombëtar i Pavarësisë në ditët në vigjilje të 112 vjetorit të Pavarësisë. Specialistja në Muzeun e Vlorës, Florida Bella i Eltona, një edhe më tej me gjithë agendën e aktiviteteve të shumta. Ta ndjekim fjalën e saj. Me rastin e festimeve të 112 vjetorit, janë përgatitur tur aktivitete të ndryshme që do organizohen në muze, ku do ketë përfshirje të mushave të ndryshme. Do kemi nxënës të shkollave nëntëvjeçare, fëmijë të kopshteve, por edhe mosha më të mëdha. Janë menduar të organizohen koncerte festive të ndryshme dhe aktiviteti më i madh që do bëhet me rastin e festave të nëntorit do jetë në datën 26 nëntor, ku do organizohet një mbrëmje gala, do ketë këngë, pale, grupe të ndryshme folklorike që do performojnë, si dhe personalitete të ndryshme që do interpretojnë apo do flasin në lidhje me atë ditë rëndësishme 28 nëntor. Po, duke parë muajin tetor që kaloi, që ishte shumë herë më i madh numri i vizitorëve në krahasim me tetorin e vitit kaluar, mendoj që edhe këtë vit vizitorët, domethënë që janë kryesisht nga diaspora, do jenë më të madh krahasim me vitin tjetër. Por nuk do mungojnë as vendasit. Janë ekskursione që janë me temë mësimore dhe historike, përveç se zbulojnë pjesën e bukur turistike të Shqipërisë, informojnë edhe në lidhje me historinë e vendit tonë dhe në kryesisht kur vinë në Muzeun e Pavarësisë, është që nga fillimi shtetit shqiptar në 1912 dhe deri në largimin e Ismail Qemalit, u bëhet një prezantim i shkurtër. Ndërkohë Elton, si janë pritshmëritë? Pritet që të ketë një rritje të numrit të vizitorëve? Pa dyshim që po, që pritet të ketë një rritje të numrit të vizitorëve, referuar ndoshta edhe viteve të tjera, kur në muajin nëntor kanë gjallur interesin kryesisht, siç e thash pak më parë, Kasandra, të shqiptarëve cilët jetojnë jashtë kufive të vendit, ndërkohë që numri i vizitorëve pritet të rritet natyrisht në ditët përpara 28 nëntorit. Duke patë konsiderat faktin që do të ketë edhe disa ditë pushimi, parashikohet që padyshim Muzeu Kombëtar i Pavarësisë të jetë një nga ata që do të marrë ose do të ketë edhe numrin më të lartë të vizitorëve. Numri konsiderueshëm të vizitorëve ka patur edhe gjatë muajve tetor apo edhe gjatë sezonit turistik, por padyshim ajo që është në nëntor është ajo që lidhet pikërisht me godinën ku ka qëndruar dhe qeveria e parë e shtetit shqiptar dhe natyrisht që zgjon interesin e gjithë shqiptarëve për të ardhur dhe për të vizituar sa më pranë.